어제 주수 그러니까 좀 지금 저 소라 같은 거. 또 아까 또 프란네스 진드터의 액터리 뉴어 이스멧 카스니시 메프서 데니민 졸라 dhëtë në rëfeti sa nëzori ose disa përjetime që ka pasë me simen i cili kanë të vjetë për disa dhe varimit i ullu të disket në afë në disa sështive që këni pasë me tonë sërët aktivitetin si e për ki përjetu sa e këtë në pasë është problem njëri në këtu momente me gjithë edhe fjallë sepse kur njëri është i piklon fjallë të mungojnë por me gjithë atë si të në kujtuat sima që fare ka qenë që fanë njëri ka qenë dhe veprimtarinë që na kalon, kem që ka të gasim, kem që ka të dojmë, kem që ka të përkujtojmë. Cimin e kumë njofë në vitet të dojta, atër kur isha drejtër i shtëpjes kulturës Jehona Duhajzinit në Glinë, dhe kur pishëm kafe me te, ishte knatësi, dhe kur s'pa ka morë menja që një ditë tërkjuj me te në skenë. Po erdi koha të në dhe zbashku, ti kem disa role, disa gjerime, që njeri ma të këndshëm, njeri ma të dashë, njeri ma të mirë, njeri ma përkras, fështia është për gjithë të sëpërcima që ka qenë. Pasaj, ka mjaftu regjizori, mi adhon, veç shka pa dënë mesajnë e që ati humori. Aje ka qëndisën tjetën e ka rrugullu, edhe jo vishë për veti, po ta ka qelë rrugën edhe partnerin që i ka lu me te, që normalisht të mos kuqitet para kamere, po shkojnë punë ashtë për si që duha. Ka qenë edhe familjari mirë, ka qenë edhe indershme. Ka qenë në shokë që i ka dosh kolegë të ri, ka po sjetë mi përkrohën. Dhe normalisht për ata, cima ka qenë i malë, mbetët i malë, dhe normalisht gjithë mënë vepra ti të tjetoj, sot ka njëllë këtë tukë, e veçmas humori ti, por edhe dhe shërben si një shkollë për ata humoristët dhe aktor të ri që të t'vinë. Falim dhe e dizmet shumë. Neve, mëse që edhe juve, dashamirëve tartit tina, për që dhimë të nëndaj bashkë me juve, në gushlimë edhe juve. Ande. Po, në madhë shqe, po, qaj. Dhe shqe në gushlimë edhe juve. Në gushlimë edhe juve. Në gushlimë edhe juve. Shëshnik kemi qenë qa. Ty kira. Po, po. Po, është një humbje madhe. E pa kompenzueshme, ka qeni ati si ka dalë pikot, në të latër kokë në talë kohën, kontributi ti është shumë i malë, si do mos e kohën kërë institucionet kanë qenë të gjullu, në aje ka majtë kohën me një optimizm, me një hëmar, në kohën ma të shtirë, kërë i ka dashtë po këtë. Andeshë. Andeshë.
komercime një po 4 vjetë. E, tjetë po s'ketë. Të një komercime në një klasë, të pasë. Sho klasë, për ndryshe, delë në pjesë ka pasë edhe, ka qenë zanë si mirë, edhe i shëshëronë. Për ndryshe, të gjithë e këmi njohë mirë, edhe aji, ka qenë i shëshëronë shumë me dhe njerë. Për bëhaj këvarën e të tonë, edhe në shkollë të mesme, ka qenë qërtu. Komik. Ka qenë edhe për ndryshe gjithë dhe nga ka dhimë pas kjo dy një që shtë. Ja. Muslime gjithë popële shqiptarë? Pa, gjithë. Hajde. Muslime familjes. Përcimin. I thashtu. E Zoti do dhashtë nga jetin. Për njerë që. Ende. Si më thaë që cimit zëpa jeti rritu, tash në të momente e arriti edhe se dhe i rëdëgoshti qënili, e cili së pashku me familjë, tash është të njëshë nga tjetë e familjarë e cimit, që një të intime, cili e ka vebru një kodë gjatë së pashku me si më thaë që në cimin. Në dhe përpishëm të avojmë një intervjisë me thaë për momentin, dhe qëndrojnë për klient për një shumë edhe mjetet shumë të të informimit, radio, televizion, në të shumë e votin për të gjitha visit e mësores. Në gjithë moment, këtë të dhe gjare.
vlazat dhe nderuar, po e mësira Zotit që të në biju, në bi familje dhe juja, e Zotit që përkjetë, përkjetëmarë të nështë, përkjetë të tekur. Për njërën e foljes në mosit të tekur e të përkujtojnë, a i kërgohë prej 4 të këpire, vetëm të këpire në parë, një të duar e dhe të këpire, e pa një jetë. Bismillah e Ramon e Vajtë, ndosë në parë në mosin të këpire të tekurit, Në mozën të rafonë se në vodën të pejgamberin e Islam të ozmër të të dhekur i mshetë e nëmit Allahu Ekber e mërë me të kvinë në parë dhe këndojmë së rëhaneken e mërë me të kvinë në dytë dhe këndojmë së në vodën e mërë me të kvinë në tretë dhe këndojmë dohën e në mozën të dhekur kush nuk i të këndohën, lutë të gjuhë në shqipë të shpite në adhëti e mërë me të kvinë në katër në vëndë së nëmë Allahu e pasmanum në shqinëve në mozën të gjuhë në vëndë Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله رضا لله تعالى الفاتحة صلوات نونا كان الحمد صلوات بشبير تي رحمة ليزم الله يبقى بوانا حمس بير تي ربنا قبو الله تي Po po në vekë, po po. Po po shtinë në vekë, shtinë në vekë. Ma sigur të. Edhe tjetër një nëna? Që të një pak bajt përët? Ma së pari regulloj kom të uat i mjallë. Nësi moj kom të ashtu në dhe së shamet. Hajde, bismillah. Në bisa të pak, bisa të pak. Çfarë shënisë ka kanë u bashku? Çu, mirë, çfarë çu, çfarë mirë po ti? Ta fut çu atë. Mund të shoh çfarë po. Na. Mirë, mirë, mirë. Çu, dish fikë, dish fikë atë, dish fikë.
الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر والذين يؤمنون بما الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
Zoti madhmushëm dhe imqershëm, krijuesi i gjithë botës, u burim dhe mbajtës i jetës. Zoti të gjithë atyne që dihen e që nuk dihen, i atyne që merren e që nuk merren me mend, pas flavë dhjithë të gjoshim. Të tubohem në dritën e së vërtetës sa mëshueshme të Kur'anit, të cilin drejtove njerëzë më të profetit tonë të bra Muhammedit alayhi salatu wa salam, të ngujsohem po të shprehim dëshirën tonë dhe po të lutim. O, Zoti, gjithë pashëm e gjithë fuqishëm, bana të dënjë për mëshirën tonë dhe të pa matur dhe këtë Kur'ani kerim në azabër të më të mirë. Në ndihmo, Zoti, gjithë fuqishëm që të jemi ashtu që të beqenë zdo muslimani vërtet, të besuushem, të mëshirëshem, të vërtetëshem, të arsimuam dhe të vyshëm. Le të mërëtnojnë në mesnesh barazia dhe vlazrimi, ashtu që ku që ke thonë dhe ke urdhë muëti. Ruina, Zot, prej të keqës sonë dhe të keqës e të tjerve, prej të ftyrshi dhe veprave të kësia të njerëzve të ftyrshi. O, Zot, i gjithë fuqishëm, me sa shumë të mira tua në këgzue, ndihmona që me të mira tua të shërbehemi, ashtu që ku që të shiran ti. Zemra tolë në të rahin më nderë, si tolë të shqyqen hapta zë më nderë, fjale tolë në të jenë të qarta, të vërteta dhe të drejta. O, Zotë ju një të lutëmi që të randihmosë, dhe mos leo që në peshën e në gushtacheve, mos të bimë në mëkate, e në të mira, mos arrujmë në ty. O, Zotë i gjithë fëqëshëm randihmosë që femija të antiqesim në rrugë të mbarë, dhe që edukojmë si për të vetetave islame, sepse për atë jemi përgjegjës për ta, Zotë, mos leo të tërpruhem për ta dhe mos leo të tërpruhem për ne. O, Zotë i gjithë mëshërshëm në mëshirën e vetë, pëpëllarët dhe nëna tona, vlezrit dhe motra tona, femije të antë me sërdhënësi tonë. O, Zotë i gjithë fëqishëm të gjithë për të luatimi në e prana dhe këtë Kurani Kerimi. Dhe se vabi ka këtë Kurani Kerimi dhroja pranarit dhe këti varrit që e varrasëm në këtë vekë. O, Zotë, për robë hyti, kër ne ishim të mërziti, kër ne ishim të gënyër, kër ne ishim të tratuar humorit dhe fjalet e ti të emre në banit të gëzuar, andaj të luatimi, ashtu si që nga disponoj, në banë jetën të lumtur këtë jetë, pranonë në mëshirën tonë dhe disponoje në botën tjetër. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Vetëm ja 2 minuta fjalën e ka djali i Rasimit. Këndërua zona zëti, pamidor, falimderit që ndatë me njeve këtë ditë sot, në emër të zonës Shqipërie, Durimit, Adelinës Arkone, i të vatë të falimderit që kene qenë pranë familjes dhe gjithë kohës me njeve. Ju vetëm shqiptarët nga Kosova, po nga e gjithë kohëta. Aqicim, së cima, fa shumë po ka një popullë së zajoni, ndaj ka kujtojmë që shka që jetë zemër barë dhe zemër kohë. Të ndëruar vëllezër, për shkak të pandemisë, familjarët pra nuk kanë mundësi të mbajnë pane, mos me i obligu njerëzit, por unë si hoxh kam dëshirë të them vetëm ja 2-3 fjalë për timën. Vërtet, duat që i thash më dulën nga shpirti edhe pse pak u emocionova dhe nuk mujta mi tha ato që pata dëshirë me i thonë dua. Shqiptarët, bukur shumë e kemi pas të rojët e gjona, nga u kanë gushtu ka pak për i minda dhe në rajon. Jo Drenica, jo Lapi, jo Dukagjini, jo Gjirokastra, jo Saranda, pra i minda në regjionën ka pak. Drenica si zakonisht, kur tush Drenic, me në trunin e njerëzve ju figurohet një lojtë trimnije, lufte, pak besa arrogant, por Rasimi me sjelljet e tij ju tregoi gjithë drojeve shqiptare që Drenicake din me kohë dhe humorista, din me bëhe dhe komedi, din me nashtime kjeshtë dhe kusta kjeshtë, se unë jam prej gjeneratave që kemi kjeshtë me zakë. Edhe kur s'kemi mujtë me kjeshtë, e me këtë disponun për arsye se e kemi pas aspin kry, por Rasimi, Cima, edhe noda Drenicës kur kam nejt me ta dhe në të pane, vetëm shqimin se ta ka lësu synin të ka disponu edhe të ka shtim të ashtë vesh pëmja ati apo levizet e ti me kesh. Këtë humor që e ka pas nuk e ka pas falc, apo vetëm si humor, po i ka rjedhë prej shpirtit, andaj e lusë Zotin Gjerleshanu hu që familjarët i e pësabri, edhe bashkëshorës, edhe thmijive dhe mizve dhe shamirve gjithve, e lusë Allah që ta batëmarë në shiren e ti, ashtu që shna ka disponu kërë njeve njetë, Allahu e disponuf në botën tjetër, Allah i nga bashkohë në gjenet, e gjithve namën të gjithë rajoni Drenicës që shprej në ngushlimë, gjithë mishme të shamirve, për arsye se Cima nuk ka qenë veç i joni, po ka qenë i krejtë shqiptarisë, e Zotë i Gjellëshanë, hu, sa ma shumë në dhashë, si njështë dhe në dhurofë,
si njerëz për rastimin edhe njerëz të cilët janë për të tjerët e më pak jetojnë për vetë. Juve familjarëve Zoti ju lashnosh, të Zoti ju gëzoft në xhenet. Tash mujna më shpërndo, kështu më dorën zemër të më Ora si më ropi Zotë, përkujtoj e përkushtimin e kësaj bote që kalohë për isa në gjithjane nga i lakë në dhe Allah, në dhe në Rasul Allah. E që do në më thosë se Zotë gjënë në shonë, hërë një Muhammedi a.s. Gjenneti është i vërtet, gjëhenemi është i vërtet, gjitë arfutit do të vjetë dhe s'ka dëshim në. O në nështru si lidzit Zotë, tuaj që Islami është e imja, Korani është e isi, Muhammedi a.s. është i shumë, lilla i Trenaria jonë si familje, më bështetë si impresor, si vajzë e vetme. Po unë jam shumë i dhjumë të një që gëmë pas të babë si babi. Edhe sa që më gjallë po më mëndu. Edhe pësa e të zikështë në kështë më në gjithë më në shë zemë atona. Unë këto ditë jam më shumë prej anë e kanë botës. Dhe kjo për mu ka që më shlimi në më. I'm going to go to the house. Përkrahje morale, sepse ashtu e ka ndje, si kur të në të menaton, diqka. Po, më kam qenë dhe momentin e fundit, jem e mundu me bo gjitha për ta qysh a i ka qenë gjithë dhe moment të neve, edhe, shala, na ka po halal. E në ndonë dhe një momentin të veçan që e ti me bali? Unë kam shumë momentin e bali. Shumica e di që unë 20 herë jam një telefon me babi. Më thonë, asë një sen nuk kom vepru pa prindin të. Kështu që kam i qenë shumë në vjesë e madhe. E di që dhindi janë dështa me po ka më zbut, po madhi ka më shtu shumë. Allo në që kam të me të shumë, se të qenë të me të nësa ka që në gjallë të me në zërë? Jo, kanë po më jafësu shumë, po në përjetësisht në të bardhe, jo jam një të kusë. Jo vështë për babin tem, për këj pacienta që kemi qenë prezente, që kemi pa qdo dit. Dhe më thonë, unë jam përjetësisht mirë njoje, për krejt mundin, edhe dashnin, edhe me fjallë, edhe me përkraje, edhe me... Si artist? Pyqat një, nuk e kuptuar. Institucionet? Po, institucionet, po. Fillimisht e falenderoj i Kryeministrin Kurti, Ministrin Qeko, për iniciativën, e marrë për me i bon dërën babit për veprën edhe jetën e ti. Natërish jem shumë mirë njose, falendëru se për dërimin. Do të mduhet kohë me falendëru krejt njerëzit, krejt partit politike, krejt lider, shëqërin, artistët, i madhë e i vogël, që po ju thëmë publikisht, pe zemrës falendëri. Ju këndi qenë të ditë matë shtira, me hlemi i zemrës tonë. Zonja Thaqe, si shnihet, cima ka qenë këshillu shumë i madhë për shumë ka, po cila është këshilla që ma e madhe që të ka jetë ty si bazë? Si që thashe dhe ma herët, që është shumë shtirë me përshkru figurën e babi tem, si prind,
edhe si artist, edhe si njeri human. Këshilla, po themi, në të momentin, nëse munde me zhjë një atë rityre, bënu njeri mirë, jep dashni që ka janë, se i ndëru, i ndëron. Thank you.